Analisti Ben Andoni thotë se megjithëse nuk beson që presidentja Kosovës Vjosa Osmani mund të ndihmojë në zgjidhjen e krizës së brendshme politike. Vërejtja e javës së fundit ka qenë më e qetë në retorikën e saj ndaj politikanëve të Kosovës dhe Shqipërisë. Opozita në Prishtinë shpesh rreshtet Osmanin si problem për shkak të marrëdhënieve të saj të ngushta me kryeministrin Kurti. Gjithashtu Osmani si presidente duhet të mbetet mbi të gjitha partitë politike në Kosovë, para ende është shumë afër Kurtit dhe vetvendosjes. U shpreh Andoni duke shtuar se presidenti Osmani nuk mund të arrijë më shumë se sa me vetvendosjen. Më saktësisht, forca e saj nuk e ka kaluar pozitën e presidentit të Kosovës, pra SHBA-ja në pritje të një realiteti të ri që do të krijojë nga vetvendosja e cila aktualisht duket e pamundur. Nga ana tjetër, qëndrimi i Kurtit nuk është i njëjtë si më parë. Për mendimin tim duhet më shumë kohë për të arritur një realitet të ri politik në Kosovë, ndoshta pas disa muajsh. Kur Kosova të ndjej pasojat e SHBA-s dhe masat e BE-s, theksoi analisti Ben Andoni duke shtuar se gjithashtu se problemet me Kurtit dhe Ramës kanë rënë të thella. Secili prej tyre po përpiqet të tregojë ndikim tek shqiptarët e Ballkanit. Kjo është arsye që të dy luajnë kartet nacionaliste në momente të caktuara.